Maskull, dhe i thot jam i lidhur. Përshëndes të gjitha gocat që dalin me motor dhe çunat që dalin me biciklet. Me halle, pa halle, ne jemi fix fare. Ulu more, ulu more dori, ulu more dori. Më shikon në punë e barta. Një sekund. Urdhro. E mban mend provën që neve javën e kaluar i bëm portalit për Shqipërinë. Për Shqipërinë, por që folam me kryeministrin. Po do ti. Çfarë? Dolën mirë te prova e parë, thaa. Si ure dolën mirë ke prova? Po, sepse zonjës Mynevere Nela, ja zgjidhën hallin. Atë kam thënë mo devi. Atë kam thënë. U desh pak dikimi fiksit, po shërën cika kjo. Ja, shiko. Bravo i qoftë. Edhe ne, bëm sepse kemi dhjetra, qindra hallet të tila që janë për shtetin. Po në fakt, shteti duhet i zgjidhë që në burim këto gjëra. Nuk është se duhet të vinë këtu te fiksi. Nuk është se fundja duhet të shkruajnë tek portali për Shqipërinë që duan. Se ky portali është i qeverisë apo jo? Po, pra. Se kështu i bie. Qeveria e ka shumë të thjeshtë. Edhe shpëtoni nga lodhja, nga mundimet që keni ditë ditës. Shifini çik këto drejtorat. Shifini çik administratë që keni. Se po i rregulluat poshtë. Nuk kam pse vin lart. Jo. Ja rregull pastaj nuk shkruan më njerëj. Ja, e ndjekim pak zonjën. Shikues dëruar, këtu ndodhemi në shtëpinë e zonjës Mynevere Nelaj, në lagjen 10 Korriku në Vlarë. Zonja Mynevere, ju na keni shkruar për para një jave dhe problematika juaj ju transmetua në emisionin Fix Fare. Shkruaj, Dori! Po, shkëlqesia juaj! Shkëlqesia juaj! Zonja Mynevere Nelaj! Mynevere Nelaj! Do thjesh pensionin e invaliditetit! Ti bishkurt atë që meriton. Po. Ashtu dhe. Por që çuditërisht. Po që çuditërisht. Ju. Jo ju. Jo ju. Po ju. Ju. Nuk ja jepni. Nuk ja jepni. Zonja Mynevere. Hmm. Shiko, unë jam i sigur që platforma e nën Terezës, më fale, platforma për bashkë qeverisjen do të zgjidhi punë. Jam i sigur për këtë. Qa ke? Hiq? I zhjith. Po nuk u zgjidhi punë, dera e fiksit, jo për ty. Po për të gjithë njerëzit që kanë halle në këtë vend, do ri gjithmonë e hapë. Çfarë ndodhi pasi ne transmetuam problemin tuaj? Pasi erdhën doktor, rili bashkis, erdhën nuk një sekretare një shumë, më panë, më shumë, më thanë, që duhet bëhet një grafim, ndërgonë ambulantën, bëra grafin e qova dhe më thanë që e kam fituar tani. Tani përfitove kempin? Mund përfitova kempin. Prej sa kohë është ishte hequr? Pas 5 vjetë dhe një bit e pa lëvizur fare që më shërbenin gjitonën të njëzi kur doj që binte. Ju jetoni e vetme? Unë jem jetoj e vetme, s'kam njeri, s'kam asë fëmijas, dhe jam rritur jetime që 7 vjetë që deri më sot nuk ka gëzur buza, vetëm vojtje, së mundje vojtje. Tani jam shumë e knaqur, jam shumë e knaqur nga të gjithë, sidomos nga juve. Ju faleminderit shumë, që mu zhitë këj problem shumë i mam. Nuk mund të jetë. Në përshkrosh, ti është një betë me me paralizuar në roba nga shuna. Sa vite e more kempin më përpara? 9 vjetë.
nga 2005, i kam me dokumenta, nga 2005 deri në 10 prit 2014. E edhe pastaj përveç asaj që mu hoq kempi, më thoshin që te ke hequr vetë, dhe më futën dhe në telashe me njerëzit, dhe me bleze me një, vetë e ke kërkuar që e ke të, po si mund ta kërkoja unë vetë ta hiqja? A i më thanë doli liqë. Mua më thanë që do përfitosh 135.000 lek. Përsa i përket rastit të zonjës Mineveri Nelaj, ka ardhur dosja pranë zyrës tonë në rreth datës 23 tetorit të 2019-ës. Pas shqyrtimit që i kam kryer dosjes, kam vrerë se mungonte një ekzaminim grafie Baçinit. Dosja është kthyer mbas për të plotësuar me ekzaminim përkatës dhe pasi është plotësuar me këtë ekzaminim, dosja është komisuar datë 29 po të këti muaj dhe zonja Mineveri Nelaj ka dalë që ka përfituar grupin e dytë invaliditetit. Më përpara, a kishte një dosje të saj në zyrat tuaja? Ka qenë përfituese ndihmë e grupit invaliditetit, por në asigurime shoqërore deri në vitin 2014. 17 gusht 2019 ka hyrë ligji i ri fuqi për asistencën sociale të Republikës së Shqipërisë. Ky ligj përfitojnë të gjithë personat që janë të pajisur me një flet kembi për invaliditet, të cilët dalin pa grup në sigurime shoqërore për shkak të 1935, pasi nuk kanë një vit punë në 5 vitet e fundit. Të gjithë këta persona kanë të juapet rruga të komisionojnë pranë zyrave tona. Një nga këto raste është dhe rasti i zonjës Mineveri Nelaj. Së pari falenderojmë Fixfarë që solli në vëmendje një rast kaq social, por raste si ky ne zgjidhim përditë dhe janë në vëmendje të veçantë të zyrës së bashkëqeverisjes. Rasti i zonjës Mineveri Nelaj u mor më një herë pas publikimit tuaj dhe u trajtua me një përkushtim maksimal nga ana jon. Si fillim komunikuam me të gjithë strukturat përkatëse, bashkëpunuam me shërbimin social Vlor, i të cilët kryen një vizitë në banesën e saj, dhe vijuam në plotësimin e dosjes për dokumentacionin që duhej për të dalë në komisionimin e KMCP rajonal. Zyra e bashkëqeverisjes mori masat që rasti të zgjidhej brenda 2 ditëve dhe tashmë zonja Mineveri Nelaj është përfituese si person me aftësi të kufizuar i grupit të dytë. Edhe përfitoj nga rasti që të bëj thirrje të gjithë qytetarëve që për çdo problematik të tyre të drejtohen direkt tek platforma Shqipëria që duan.al. Kur i do juve? Qefi, qefi, kur i do qefi? Ashtu do thoshe në një gjë tjetër. Ja. Deri dje, zonjës së Gjori thoshin, e do kempin? Po. Hajde vetë, sa do që je invalide, hajde vetë mere. Je invalide po, i tha, hajde vetë. Tani, me doktore, me ngjyra, me ndyjë, shkuat të gjithë atje. Po gjithë si, provën e parë, e galuat. Po mos haroni, prova e parë është për fillestarë. E jeni, prova e ditë do shikohet ajo. Jeni në provë të vazhdueshme. Tani doro. Urdhra. Do shkojmë tek një zotëri, i cili ka lindur, le të themi, para se të bëjë teatri në Shqipëri. Si ka lindur para se të bëjë teatri? Si? E disa vjeç është më? Sa vjeç është? 93 për 94. 90. O bëf mi. Dhe zotëria sot e kësaj dite është në skenë. E di kush është? Kush është, mërë? Jo, Koço de Vole. Po kush? Koço Qëndro, mërë. Koço Qëndro? Po, luan akoma? Luan akoma, mashallah, mërë. Dhe ne dërguam një nga Dasha Mirësit e ti, Doro. Një që ka akoma fotografinë e Koço Qëndros të këdoma e gjumit. Foni Ilia. Po. Miqtë e Fiksit, Dori dhe Devi, besoj se jam i privilegjuar, sepse sot do t'u tregoj një personazh, një njeri mjaft të dashur për ne, për të gjithë shikuesit, kam nderin të kem pranë vetes, zotin Koço Qëndro,
i cili, përveç vlerave të mëdha që ka, është dhe aktori me moshë më të rritur. Po, do ta themi këtë sepse është 93 për 94. Synon për 94, pra thyen rekordet. Pavarësisht se në këtë moshë ai ende luan në teatr. Kur ka qenë shfaqja juaj e fundit? Koprasi. Para sa kohësh? Koprasi i Molierit këtu në Korçë. Unë kam marrë edhe 25 vjeçar që duken më pleqë se jo. Do t'i koqo, për ju që se dini, ka lindur në qytetin e Delvinës. Po, në një fshat, në fshatin Sënic, edhe jam rritur të rinin, time e kam kaluar në Delvinë. Por, pati, jam i lundur që më ka hedhur këtu në Korçë. Për para se tu i the në Korçë, unë zoli partizan. Po, kjo në 15 që kam dalë partizan, më rëmbyen dalgët e situatës, edhe kam qenë i lundur kjo dhe unë kam dhe në atë kontribut. Mundësit e mija në atë periudë dhe lavdishmet të luftës. Pa. Ju sot numëroni sa vite në skenë? Për 67 vite në këtë skenë. Kjo kur është ndërtuar këj teatr, kam dhe në shfaqe në inaugurimin e kësaj skene, po të, që me të vërtet të mbetet. Po të kë... Kini qenë Alex Zizio, si kishte? Po, është në filmi Vendimi. Vendimi. Të kanë raur mirat dytë? Po, është një film, është filmi shumë e bukur, me regizorën Krishtak Dhamo. Leri këto, të kanë raur mirat dytë? A që të raur, sa që kemë të... Po, të një... Këto të në thuaj, se dhe këto tjera, këto e dinë, në thuaj, po, të ka për mirë druri, sepse... Duhet të rajni këto zëshmën dhe të bësh gjerat mira në këtë mbajnë mëndë. Maskara, idiot, s'te kemi thirë të talësht, të kemi thirë për të varur. Gje, cili jeti nga këta? Të kam betur me rak do një gje, në një rol që se ke luajtur, kishe qef të luaj dhe nuk e ke luajtur. Po, kam luajtur, kam betur me rak për të luajtur një rol të një personaj i lab. Po ja, shoku direktor, unë sola 5 tas me misër, 5! Këj me hidhe të grike më thotë që këta më cilë 4, ja dhe thasët një loja. Ore, gjeni ndo një lollo që t'ja i thni ju jo mua. O, shoku drejtor, kur shkarkuan, unë përshkruaj parullën, kur këtë fështë e përlau një të nga siba. Oj, që pa ndeti se i kisha sytë në prapanicur? Gënjeshtra, gënjeshtra, shoku drejtor, u kam shajit e mëlla kamerën me nazivë dhe këtu. Sa role numëroni? 34 vjetë në estradën profesioniste, se jam një nga themelus të estradës profesioniste. Ishin 4 premierat të detyruara. Në vit? Në vit. Që vend 100 këta? Po, jo më pak se 6 role në shdo premier. Po, kam edhe mbas asaj, mbas dalis në pension, unë nuk kem shkëputur nga teatri. Ndjeni i vlerësuar? Nga publiku. Le! Po, shafetin. Ore, mos ta e vini res helbet e pa shkollë jemi ne. Po, unë desha të di. Ju për budalej nga merin e ve? Sa libra keni shkruar? Kam bërë 5 libra për... Deri tani, për kujtimet e mija për teatrin korçar, edhe kam qenë në imbete në bërshli, edhe po ju themë, sa të më punoj zemra në kraror, nuk do të pushoj në qato vlerat të ndritura që ka skena korçare, të mbeten, të gjalla, sepse ato janë dokumenta, të gjalla. E dhe qëfar tituj të kanë dhenë, që tituj të japin kështu? Êshtë interesant, është, asë më bëmë për shqipje tani. Këto dekoratat e këto urdër? Lere, po 13 kam asë më bëmë, së më bëmë për, i kam nga kuvëndi popullore. Unë s'kam asë i dhe së më bëmë për shqipje, ju me 13, asë ju që bëmë për shqipje. Më mirë, që mos pjesim asë për tituj, asë për dekorat, asë për gjithë. Jemi rehat në dy. Lere, jemi të dy njësoj. Asë në duhet, lere. Sa më shumë të kesh? Spektatori është ai që të vëvullën aty. Nuk kam të bëjmë këta. Ne jemi arkeomarksistë sotëni. Ta aktorë të ri, kur mbarojnë, ande u duket vetje tani, si kur janë, edhe këte shprejnë të tëra. Unë themë që ata duhet të dirësinë shumë, që të bëjnë aktorë të mirë, edhe s'ka juri më të mirë se spektatori kjo të dhe vullën. E frasinë, të nuk më një e mirë mua. Unë nuk japë
kujtan s'po në më zuri i dora, ja, ja. Faleminderit, të urojmë jetë gjatë, arqëm jetë gjithë qëmë këtu, sepse jeta i ka këto, ne do plakemi, ti do jesh prapë këtu, dhe këshu të gjithë qëmë. Faleminderit. Me shëndet dhe me suksese në karirën tuaj. Faleminderit, dhe unë ju falenderoj me gjithë zemër për këto intervjistë këmë dhe. Jam i lumtur këmë dhe këtë. Faleminderit. Kushe di qa leku ka vënd me njanesa, vila do kete, qa pasurije do i këtë lënë familje se kalamajve, o, devo, e, e, Dori, një sekund. Në vjetë të ca vjesh, kushe. Një sekund, një sekund. Bravo të qoftë. E do me të majtën, apo me të djathën? Se? Me kë e do? Se? Po si pse, more, Dori, vetëm në Amerikë, aktorët vdesin nga qefi. Në Shqipëri vdesin nga fukaralliku. Êshtë tjetër gjë këtu tek ne. Po, pra. Nesër. Tani të lutem, Dori. Po. Vinë miqtan. Dhe jo miq do si do. Po veza Beata. Oh. Pa, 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 pa. Qa vezë shmëre. O, zotë.